Unë më thonë që jena në qytetin e Çajit, mas e veç ka fillu mu në diviku kështu të adhen me 70 Çaja në 70 nuk e lojnë pa i pi. Erdhëm sot, pikresht këtu në Vushtrin, qytetin e Vushtris, për një arsye... Këmi ishe me setër. Së për të kalëzit për më duke të vitja së kërë tonë. Ti thanë qytetin e Çajit e dim që është dhe qytetin maj vjetër. Në Kosovë është pikresht qyteti i Vushtris, e tash jemi në oborin e komunës së re në fakt. I në orë me jau bu për hajrë, për shpresojmë që... Ves një bëmbënje, kështë pas këmë arru bëmbënje. Kena arru. Hajtë se, jau qesim ka një qaj. Hajtë, ka një qaj, kisme. Ne jemi mësafir të kryetari i komunës së Vushtris, zëti Gjafer Tahiri, i cili ka gjatë shumë angazhime dhe një agendë të takimeve të ndryshme, qoftë me qytetarë, po qoftë edhe me zyrtarë të tjerë, dhe po ashtu besoj që nuk ta ketë problem të andoj me neve një ditë të ti, dhe të nga të regoj më shumë për ditën e ti në komunë edhe se si që shpoj shkojnë aktivitetet. A i tha pavarësisht punës që i kam, tha ku mi ju pritë mirë, ta shte shkojnë që shkojnë apërat kuretore. Nuk po dyshoj në mi pritjen e zyrtarve. E tash më, që, a thash që nuk po dyshoj në mi pritjen e të në, sepse vetë ka dojnë me në prit, janë djelë za dhe shkelzini prej komunës. I zyrë kuretore. A bu të një musafirë, për së të edhe më zyrë Gjatëm, falim dirët shumë. Si kemi pru kur zhjo, që për hajrë të komunë. Vesh për hajrë komunë e rej, shala e të rashikën e egzat. Po e kemi kryetarin. Na pretëm që bëdaj kryetari këtu, a mësë të zonë e se? Hajde prit nëjmë. Oke, mirë. Hajde prit një jo prana, po vima si. Mirë dita, mirë se keni ardhë. Po, pa tjetë, mirë se keni ardhë. Mirë falimderit. Mirë dita, do shëndetja. Mirë se keni ardhë. Mirë se keni ardhë. Kryetari që kena pru kur zhjo, na falë, po në është ta edhe objekti i ri dhe poste në ju i nasi kemi taku hes, po në është ta na falët, a? Pa tjetër, falimderit shumë, keni qëllu në një moment të rëndësishëm për komunën sër, për shkak se po e nënshuajmë bugjetin e vitit 2019, i cili është aprovu djenë kuvendin e komunës, kështu që jeni shumë të mirë se ardhëm dhe i falimderoj shumë për vizitën komunën e Vushtris. Aho në vëjme në shkru dhe na, apo? Po që jemi dëshmitarë, a? Në këtë rast mi aftën me qenë dëshmitarë në nëshkrimit tonë. Oke. Urnani, me mu janë një pjesë e ekipit të komunës, nënkryetari, drejtori bugjetit e arsimit, pjesa ekipit bugjetit që kam përgadit, drejtoresha e prokurimit edhe emergjensave, edhe zyra ime edhe nëmgryetarit. Kështu që falimderit shumë edhe njerë.
Në fund, kretë këtu në angazhimeve gjatë ditës që i ke, këtë i hësh në familje, besoj. Natyrisht, këtë e me përqafoj duan, mas pari vajzën time të voglen, që ka vetëm 2 vjetë e pak, mui, të lanë përqaf shumë, edhe mandetet babi është i jemi, edhe aty në dy tjera dhe si lenë njerë më përqaf. A tu sigurisht e matë voja? Po, me losa dhe jara janë 9 vjeqë dhe 8 vjeqë, me losa është 9 vjeqë, jara është 8 vjeqë, shkojnë shkollë, zakonisht të ejnëteve dhe të hanë dhe shkojnë në shkollën e muzikës, mësojnë piano, violin, ndërkohë dua është në shtëpi dhe shkojnë në qerdhe. Emrat kush e kalon vajzave? Bashkë me nusën të me Iqbalën, bashkë kemi vendosë ma te për ajo, se sa unë, po kryesisht bashkë. Kryesisht bashkë. Kryesisht bashkë dhe edhe ma në kështu, mandej mundohemi që atë pjesën që jemi në shtëpi, me ja kushtu familjes, vërtet se telefonat mobil në kanë ba pjese përdiqme, rjetet sociale kështu, dhe po në shkaktujnë stres edhe në shtëpi, por po mundohemi që, dhe më thonë, me gjithë një farë balance në mes. A të të bashkërët janë a leja telefon se të ditën punje konë, së të arë. A ta më shef në jarë telefonin? Edhe vetë mundohem që ta fshej vërtet në shtëpi kur t'jem t'ala dikun ku nuk e shëf, sepse kur nuk e shëf edhe nuk e merë në dorë, dhe në të shpesh ndohë që më thrasin në telefon dhe nuk e arri që t'lajmërojmë, pas t'aj lajmërojmë më mrapa, mas orarit punës, ose të më shkruj dikush e kështu me radhë, por vendosja ti balancët mes jetës profesionale dhe familjes, pa diskutim që është një prej sfidave që kemi të gjithë që jemi të shkërështë. Vajzat në dëndë se të vogla sigurisht e kanë atë kureshtin se qka punën babi të në pëse është gjatë ditës larë, pëse ndështë asarin me shku me i marë për shkollës në shumë të në rosteve. Qysh ju përzigjesh? E kanë kuptu, si do mos me losa dhe jara, e kanë kuptuar këtë aspektin e angazhimit tim. Sigurisht ju kanë dihmu shumë Iqbalën bashkëshortja ime, për çka jem mirë njës, për mua ta jenë baza e fuqishme që më japin forcë në fakt për me vazhdu çdo ditë punën edhe angazhimet. Thash e vetë një gjë për, dëmonë, arsyja për cilë në do të leria, jo vetëm kretar në kërë, për çdo gjë është familja, pas një diskutim. Mirë, na përdojrojmë bramjet kanë shme, kem të bujtë, qasë mirë kalim të, po, atë në e herë tjetër kërëtarë, mësë në zë për të madhe. Me ju lutë, ju lutëm. Ju, atë pjesë e kërëtarë. Ofirë ta që ndërëm. Po, dojmë gjithashtu me falenderu për pos të e sigurisht edhe dzinin e djelëzën që i kishe për me rakështu staff të ofër të njerës që na që ndru në ofër edhe s'na lanë me umërtit. E kemi një ekip tri në komunën në Vushtres, për gjithësisht të trive dhe trejave energjik, që nuk po kursehen gjithë ditë dhe po punojnë, sigurisht që suksesi është punë ekipore, është rezultati punës ekipore të përbashkët dhe jam i lumtur që kam një ekip të mirë me cilët muj me bashkëpunu dhe me e studje. Këta u qëto kryetarë të kreshtin kështin, kryetarë në i drek. Kreshtin falënerës. Dhe të sasje e të në shihë që të gojme për të mirë, shumë falënerës shumë. Miru pafshin. Shihë i amën tjetër. Miru pafshin. Peace.